Vjedhjet e banesave po kthehen në një fenomen shqetësues që po ngjall frikë te banorët e moshuar të zonës së Dropullit. Periudha e izolimit prej pandemisë ka zbeur mjaft qarkullimin e banorëve në këto fshatra. Më të rinjtë gjenden të gjithë në Greqi dhe prej kufizimeve në qarkullim nuk po e vizitojnë zonën që prej muajit maj. Dyert në Dropull mbyllen që në orën 6 në mbrëmje, tregon një zonjë moshuar në Dervicjan, fshati më i madh i minoritetit grek. Shumë banesa janë vjedhur dhe nga frika e pandemisë për disa raste nuk janë rast denoncime. Të moshuarit kërkojnë ndihmë dhe më shumë prani të policisë në përfshatra, sidomos natën. Këtu në fshat kemi hajdut, shkuam te dyqani i vajzës dhe më vodhën televizorin, abazhurët, gjithë mallrat, mishin, aparaturën e gazit dhe me siguri ata janë ende këtu në fshat. Duhet i gjej policia se nuk ndihemi të mbrojtur. Jemi vetë edhe këtu na vinë dhe na vjedhin. Ashtu. Janë kusarë, janë na vjedhin në shtëpi në ku këte ande. Unë ka papur edhe tani kam frikë të dëgjoj se prapë filluan edhe vjedhin. Unë janë vetë, duhem që të na respektojnë si pleqë që neve jemi, edhe të vënë patrulla që të mos i njeri këtu që të na vinë të na vjedhin. Vjetjet kanë qenë një realiteti trisht prej më shumë se një dekade për zonat ku 80% e popullsisë gjendet në emigracion. Disa vite më parë janë shënuar edhe grabitje të dhunshme ndaj të moshuarve. Ngritja një poste policore në Jurgucat provoi se i ka shërbyer ndalimit të disa grupeve që organizonin vjedhjet e banesave, dyqaneve dhe kishave. Fenomeni është rikthyer dhe efektivët aktiv për këtë zonë janë të pamjaftueshëm në numër për një territor që përfshin gati 40 fshatra.